Atëherë, sot ishim përsëri këtu në gjykatën e Lezhës për të ripar masën e sigurimit ndaj personit në hetim shtetasit portugez Ruben Saraiva. Prokuroria përsëri nuk solli asnjë provë të re, nuk ishte asnjë hetim të ri lidhur me surin pra e çështjes dhe përsëri jemi te pika zero. Jemi te pika ku prokuroria nuk ka asnjë provë dhe asnjë fakt që ta mbaj dhe të ky shtetas të vazhdoj me masën e sigurimit arrest me burg. Nuk e di sepse po përfundojnë dhe afatet e hetimit dhe prokuroria është e pa qartë, është e pa vendosur dhe është në heshtje të plot përsa i përket zbardhjes së kësaj ngjarje. Pavarësisht se ne e kemi orientuar organin e procedurës që ajo të zgjerojë hetimet, duke marrë parasysh edhe shumë telefonata apo mesazhe që janë ekroçat lidhur me këtë ngjarje. Dhe jemi përsëri në këtë pikë. Kërkuam prokuror gjykatës zvendësimin e masës sigurimit, duke u bazuar në të gjitha rrethanat që janë deri më sot. Dhe gjykata vendosi që duhet të vazhdojmë me masën e sigurimit arrest me burg, pavarësisht se nuk ka asnjë provë dhe asnjë fakt të ri nga ato që pretendohet nga organi i akuzës që në momentin e parë thjesht të dyshimet. Si do veproni në vim? Ne do vazhdojmë në këmbgulje sepse mendojmë që klienti ynë Ruben Saraiva është një individ i cili është arrestuar pa prova, po mbahet aty pa prova. Dhe do kërkojmë natyrisht lirimin e tij, por jemi gjithmonë jemi në momentet procedurale. Akoma nuk ka filluar çështja në themel, që ne mendojmë që në themel do marrë një zgjidhje përfundimtare për sa i përket fajësisë apo pafajësisë së klientit ton. Sot ka ardhur një akt tjetër, një akt të cilin prokuroria e kishte më parë, nuk ishte gjere, një akt ekspertimi, i cili nuk e vërtetonte përsëri që shteta i Ruben Saraiva është personi i cili ka kryer këtë ngjarje, pra personi që dyshohet. Kështu që ne jemi tërsisht të qetë të bindur që për pafajsinë e tij. Prokuroria nuk ka marrë asnjë vendim për zgjatjen e afateve të hetimeve. Është neglizhente dhe është treguar shumë indiferente, për mos thënë e paaftë, për ta zbardhur këtë ngjarje. Ne kemi bërë kërkesa të herpasueshme për të marrë prova diku në vend tjetër. Prokuroria është në neglizhencë totale dhe në heshtje për ta zbardhur këtë ngjarje. Unë nuk e di çfarë pret prokuroria, por afatet janë aty dhe të mbash një person nën hetim, se do gjim në një provë rrugës, kjo nuk më duket mënyrë hetimore, por më duket një qasje inkuizitore, të cilën prokuroria jonë, prokuroria shqiptare, e ka kësyrë tashmë në modë duke mbajtur persona në paraburgim, si të dyshuar, por pa prova.